Lindita Nikola do të jetë kryetarja 9 e kuvendit të Shqipërisë postkomunist. Partia Socialiste me në krye Edi Ramën i dha besimin që të drejtoj institucionin e dytë më të rëndësishëm në vend, duke u bërë kështu gruaja e dytë në histori që ulet në karrikën e kryeparlamentares. Si një shembull i padyshim i përkushtimit dhe i ndershmërisë në kryen çdo detyre, dhe si një politikane karriere që është karakterizuar nga dëshira për dialog të edukuar me tjerët, drejtuesit e kuvendit të Shqipërisë kanë lënë gjurmët e tyre në drejtimin e seancave plenare, duke u mbajtur mend herë për tolerancën e tyre, e herë për dorën e hekurt. Kastriloti Islami, Pjetër Arbnori, Skënder Gjinushi, Namik Dokli dhe Servet Plumbi janë futur në memorin institucionale si drejtues në vitet më të vështira të tranzicionit e luftës së Kosovës, donse karaktere të ndryshme, çfarë i bashkon në shijet akademike nga e cila vinin. Pas vitit 2005, drejtimi i kuvendit të Shqipërisë u pa me një sy tjetër. Josefina Topalli ishte gruaja e parë që u zgjodh në krye të kuvendit të Shqipërisë. 8 vitet e drejtimit të saj u karakterizuan nga dorë e hekurt, sidomos kundër aksioneve të opozitës së kohës në sallën e parlamentit, shoqëruar me një mbrojtje të flaktë të qeverisë dhe partisë në pushtet. Unë djerrën jashtë atë zotrin. Ka me djerrën jashtë atë zotrin. Ka me djerrën jashtë. A zotrin. Ka me jashtë atë djerrën. Vagabond. Marrveshja PS-LSI risolli në pushtet socialistë dhe drejtimin e kuvendit e mori Ilir Meta. Drejtimi i seancave plenare u karakterizua nga një tolerancë për sa i përket minutazhit në foltorën e kuvendit dhe shpeshherë salla u kthye në arenë për leshje dhe humori. Po, zoti Berisha, i lutem, edhe 30 sekonda. PDO të gjitha. Se e thu këtë se ke këtu kë? Kjo është ashtu? Si është ashtu? Se i shton fjalët e asaj. Ku është? Hajde këtu. Pas 4 vite që Ilir Meta shkoi në krye të presidencës, ndërsa kryetar kuvendi u zgjodh Gramoz Ruçi, i cili do të mbahet mend për zbatimin rigoroz të rregullores dhe minutazheve të diskutimeve, që as e komplet e ndryshme nga paraardhësia e tij. Ju paralajmëroj dhe mos bëri tyja. Mos bëj si alabak bëj liderin tash. Në zbatim të nëneve të mësimme përjashtohet nga seanca e ditës sotshme. Cilësat e parlamentit Gramoz Ruçi do t'ja dorëzoj Lindita Nikollës, e cila për gjatë 8 viteve të fundit ka pasur ulje dhe ngritje në politik. Vitet si ministre u karakterizua me debatet të ashpra, sidomos sa i përket ligjit për arsimin e lartë. Edhe në sallën e parlamentit nuk ja kanë kursyer konfrontimin, por Nikola Mbatman si një nga njerëzit që nuk hezitoi të zbriste te kundërshtarët për t'i sqaruar. Donse tonet politike pozgjedhore janë të qeta, mbetet për të parë se si do të jetë qasja e saj ndaj opozitës në sallë, sidomos kur tensionet politike të rikthehen në sallën e kuvendit. Duke krijuar hapësirat e nevojshme së pari opozitës patjetër për të përshfaqur gjithë idetë dhe mendimet e saj, por duke respektuar gjithçka që ai tempull i demokracisë meriton, që nga rregulloria dhe etika dhe gjithë momentet e tjera.